PDSH-ja opozitare po përgatitet për kongresin e 6 të partisë, i cili pritet të mbahet në 10 orë të këtij viti. Deputeti i këtij subjekti politik Orhan Ibrahimi, i cili është zgjedhur si kryetari i Këshillit për organizimin e kongresit të partisë, tha se deri tani janë mbyllur emërimet dhe evidentimet në shumicën e nëndekëve dhe degëve të kësaj partie. Gjatë këtij weekendi, me një sukses të plot, u rrëmullaksuan aktivitetet partijake në disa vendbanime. Evidentimi i antarësisë, zgjedhja kryetarëve të nëndekëve, zgjedhja e kryetarit dhe kryesisë së degës, si dhe propozime për delegatët e kongresit, përfunduan me sukses në degët Krushev, Manastir, Resnje, Ohër, si dhe në shutë orizare të Shkupit. Vlen të përmendet se atmosfera ka qenë mjaft e relaksuar, me prurje të reja dhe në një frim demokratike në kuadër të strukturave tona. Por, aktivitete paralele për organizimin e një kongresi të PDSH-s po mban edhe lëvizja për reforma në PDSH, të cilën po udhëheq kreu i Strugës, Zjatin Sela. Kjo lëvizje tashmë çdo ditë është duke realizuar takime me qytetarët dhe nëndekët e PDSH-s. Në mbështetje të kësaj lëvizje, deri tani kanë dalë shumë nëndekë të PDSH-s, ndërsa këshillat e lëvizjes janë formuar në Tetov, Gostivar dhe Kumanov.